realisht ne ato pritshmëritë tona i kemi arritur me arritën këto duke marr parasysh kushtet e tona dhe kushtet e gjitha atyre tjerëve që janë atje në grup. Po ja që po del që mundemi edhe më shumë dhe ne po besojmë në ato që besojnë dhe kanë fuqi, mendoj që edhe fati. Ekipi është ngjitur mirë. Edhe fati ndjek ato. Njaku, kemi një mungesë. Mendoj që nuk duhet motivim, kemi një mungesë atë sulmuesin Valid Hamidi, që i ka 3 kartona dhe besoj se të tjerët do janë gjithë gati dhe nuk duhet motivim më i madh për gjithë ato nëse këto ndeshje pasi që nuk vinë çdo herë këto ndeshje për dikan ndoshta është edhe fundit bën ndoshta edhe shumë më shumë tira do për ato. Me klubet Kosova është për të ndjekur kushtrim. Rasti Ballkanit është. Po si vjet të vërejtë që ose e kemi parë në gjithë që te Ballkani është potenciali domethënë që ta shkoi edhe një hap më larg se sa ishte vitin e kaluar. Mm-hmm. Shpresoj që Viktoria ta shoh ose tyn siç ta Omeri si një lojë miqësore, pasi që i kanë arritë domethënë kualifikimin, edhe që ekipi jon që i përfaqëson të gjithë shqiptarët kudo që janë ta jetën të kualifikohet ose të paktën të ketë mundësitë më të mira për të kualifikuar. Me kombëtar në Kosovës më çfarë se me që të kanë këtu. Me përfaqësuesin e Kosovës. Përfaqësuesin. Përfaqësuesin pozin. Nuk ke edicion i mirë ky i këtyre eliminatorëve. Nuk e di edhe me trajnerin, pati një diskat. Secila përfaqësuesi ka ngritje ujit. Tash është në një pikë kyçe ku e kishim edhe Shqipërinë para se të vinte Silvino, atëherë isha i thtar jasaj që thosha mos të angazhojmë prap një trajner italian edhe ashtu ndodhi. Tash Kosova edhe strukturat e tyre të jenë të vëmendshme edhe të shohin që cili trenerit ose cili tipi trenerit përshtatet më shumëti në strategjinë, në strukturat e tyre atë ta zgjedhin. Pse jo edhe profesorin Ilir Daja? Interesant do ishte. Gzim, ka disa zëra në fakt që Ilir Daja do të përfshihet dhe tek stoli i kombëtarës. Pse mund të jetë një alternativë, le të themi? Ka shumë kritika për Ilir Daja në Kosovë. Unë do shkoja mbrapa zërave, le të ndodhin gjërat, pastaj të gjykojmë, se kështu i bie, ti shkojmë bëjmë dhe ne hipotezë. Fakti është që Lir Daja ka marrë dimension tjetër atje në krahasim me Shqipërinë. Tregon që ata atje punohet janë më të përkushtuar, janë më të çiltër. Domethënë ky është një shembull se si respektohet institucioni trajnerit. Atje flitet për Lir Dajën dhe për trajnerin, kurse këtu neve nuk e kemi dot një model till. Ne kemi kujt ka të heqim kapelen trajner këtu. Merremi të gjithë vetëm me Silvinion. Së shumë dakord kushtimi. Mos s'ka rëndësi, se cili ka mendim në vetë, por do të thua, neve kemi shkarku dirë tani 8 trajnerë në kampionat. Kurse andi nga nga tjetër, aji modelohet si trajnerë me i mirë, edhe i lindë dhe pasaj e drejta atyre që e kërkojnë dhe për trajnerë Kosovës. Me gjitha do të thua që në ndryshime ne, ta thot edhe Omeri, më duken më të përkushtuar, më të përgjeshëm për futbolin. Andi, ata nga kam bëllën diri më të madhë që na kanë dhënë një kombëtare borxh, 3 çareku ne kanë ata e kemi. Sepse me thon drejtën e vërtetë. Ne kemi borxh të madh aty, edhe tifozëri kemi marr, edhe futbollistë kemi marr. Ne kemi vetëm drejtuesit. Unë nuk e di. Një jemi një tani, mos të bëjmë kaq darit vllaja. Si thua manush? Jemi një kombë, nuk është se po ikim, do të thënë brenda vetë, nuk është vetë kombë, brenda vetë mësojmë punojmë. Puna është mësojmë punojmë më dhe. Edhe tani që vajtëm në Evropian, mos u mbasim si 2016-ën. Qa fitojmë nga Evropiane, më burë? A do këtë impact? A do këtë lidhje me lidhje futbolistike apo jo? A po vetëm kombëtarja është shkëputur nga realitet tjetër? Kujt i duhet? Ja u gëzuam ca muaj, u tërbuam. Po cila është lidhje logjike? Të tjerët ku shkojnë në Evropian, frymzohen 9, 11, 13, 17, 15. Tani thotë më kanë bërë luftë mua ata, thotë që sa kujtova rezultatet. Po pse mos i kujtosh? Rezultatet e shpresës të moshave të atyre që kanë marrë për 10 ditë 15 17 gola. Pse mos i kujtosh? Se i bie domethënë që neve kur del Ballkani na përfaqëson të gjithëve. Po kur dështojmë nuk na përfaqëson të gjithëve? Vetëm fitoria na përfaqëson të gjithëve dhe humja na përfaqëson. Sakt. Manush, çtonëm dhe kohë që luajë që plan se sheri Tirana me Vllaznin, unë shatë akademia e Redi Jubi për para moshat, fëmijët, ishte një turnament, ishte një turne që po luanin, ishte e shi Manush, dëshira fëmijëve dhe i thash prindërve të dy fëmijëve që i njoft, i thash në këtë shi të luajnë fëmijët. Tha dëshira fëmijëve janë thon 8 mëngjesit, a ditë ishte shi gjithë ditën. Kan luajtur, janë largur, janë argëtuar fëmijët Manush, edhe kishte shembull, nuk mora pamje që ti tregoja. Po për Ilir Dajn do thaj këtë gjë. Për mua e meriton që të jetë trajneri i Kosovës.
E meriton. Po. Unë mendoj ndrysh. Ja, po ta gjodë edhe Omarin. Unë mendoj pas që edhe Omerin. Punojmë së bashku, unë mendoj që Ilir Daja meriton edhe kombëtarën tonë, që la kombëtarën është Shqipëria. Po, përfaqësuese se në argumentim. Pas që e kemi Panishke Ballkani, po e respektoj. Po, po dyshim, e kemi kontratën, na s'do lëshojmë atë let në shako. Sa e ka atë? Sa e ka? Mund të bëj të dyja. Sa e ka për me vërtet marrë një ofertë për Dajën? Mund të bëj të dyja. Po nuk e jo. Dyja si botat. Jo, po bëjmë. Po Kosova do luajë një herë në kaq shumë marrësh. I bën, nuk ka problem. Ka ndonë më para kë. Nëse ndoshta nuk e di. Ilir Daja është profesionist shumë i madh, nuk besoj që do. Por sa i ka fini Ilir Daja po erdhi një klub tani thotë du trajner, nda si drejtor. Po nuk do të tregon se tani do na ikë, kupton? Tazo. Jo. Vojë një. Ilir Daja është padyshim trajneri më i suksesshëm shqiptar. Ne diskutojmë. Se po folim jo vetëm për titullin e fituar, po kjo që jemi 2 vite në garë evropiane, më herët edhe me Skënderbeun, nuk ndodh rastisht, nuk ka shans të ndodh rastisht në futboll, në rastisht mund të ndodh në ndeshje të fitohet, po jo vazhdimsi, edhe ne po tregojmë me Ballkanin që kemi vazhdimsi dhe padyshim që janë meritat e tij si trajner. Kushtrim dritan, hajde të përdajmë. Kushtrim të pothuajse. Ti replikoja Gzimit. Po. Nuk është që në Kosovë po punohet më shumë, Maqedoni po punohet më shumë ose më pak se sa në Shqipëri. E dim gjithë se Ballkani është një ekip i strukturum, me financat i ka punë të mirë, edhe normalisht shfrytëzon rastin në këto suaza. Se kanë për Ballkan. Vetëm pak ta mbroj. Edhe ta në këto suaza ta merr profesorin Ilir, edhe zhvillon diçka domethënë të rritet akoma më shumë. Tash, a e respektonin Kosovë më shumë? Ajo, Ilir Daja në Kosovë nuk është mysafir. Aq sa një trener i Shqipërisë ose nga Maqedonia shqiptar ishte mysafir në Kosovë, po ka për institucionin, domethënë kultura e punës në Kosovë, çka kuptohet nga Gzimi është që e lejon trajnerit bëj trajnerin, kjo e krahasuar me trajnerin këtu kënde, se ne shohim ja pas jave që presidentët fusin hundët. Po ta sqarojmë në këtë gjë, në kuadrin e Gzimit. Ai se ka shumë përgjithësime, është shumë përgjithësime. Gjithë ata që uoçën, që thashun, edhe dikush është më e keqja, nuk është sharkimi, më e keqja është mënyra si. Ata ikin duke e përshëndetur presidentet, duke i thënë fjalë të mira se kanë frikë të thonë atë që mendojnë, se nuk thënë më. Jo, nuk mund t'i përgjigjësojmë. Është akoma më e keq. Nuk mund t'i përgjigjësojmë na gjithë ekipet që në gjithë Shqipërinë ekipet ose kudo. Patjetër, patjetër. Të ndodh ashtu. Ku e dim ne, nëse nuk ndodh ashtu në Kosovë apo Maqedoni, që pe marr vetëm rajonin tonë ne ku jemi këtu. Është e gabueshme që të përgjigjësojmë na gjithë ekipet këtu, se na ku di ti, jo ku di ne. Jo, ne po them që e di. Gjithë trajnerët shqiptar që kanë qenë në Kosovë, me cilët kanë bërë bisedë, më kanë thënë janë më të përgjeshëm, janë më kokulur të bindën me kollajse këtu. Mos kanë çik disi, mos kanë. Jam më i pavarur. Kur punën ndryshe. Po ekipin vetë është përgjegjësia ime atje. Ja, po kemi dëgjuar drejtorin. Po ku di ti? Po trajnerët shqiptar, po shkoj atje më të lumtur. Po pra jam të lumtur ato më kanë. Ka thjesht atje. Jam pavarur se ka kohë. Po folë disiplinë. S'do të folë për klube të tjera në Kosovë. Pa për diferencimin që Po folë për të Ballkane. Shumë me përgjegjësinë më të madhe thon, presidenti ka punën e presidentit. Unë e kam punën e drejtorit sportiv dhe trajneri e ka punën e tij. Lojtarët e kanë punën e tij. Asnjëri në tjetër nuk përzihet në kompetencat e tij. Kjo është gjë e bukur. Dhe pa dyshim që është çelësi i suksesit. Në ato momente se të gjithë do i bëjmë një presidenti ta bëj trajneri, unë trajneri drejtori ose trajneri presidentin, atë në ato klube nuk do ishme ne këtu me siguri të madhe. Ka drejtë kushtimi thotë mos ta përgjigjësojmë siç. Jo, sepse pozita e presidentit, pozita e presidentit në këtë aspekt po vet si një pozitë që është jo aq atraktive, kupton, si më thonë që presidenti është ai i keqi, edhe gjithë tjerë duhet të bëjnë çka thotë presidenti, ja kupton. Kushtin po të jetë presidenti edhe kjo është piramida, kupton. Patjetër çka do të ishte një profesor sa i qit